Në regull, nuk të ka pëlqyer, mendon që ka exageruar, pse ke përmendur Shipe apo m'dëgjon? Po të bëj një pyetje, Shipe. Të lutem dalu dhe m'dëgjo. Po. Se ndryshe nuk mund të avancojmë debat nëse nuk dëgjon. Dhe përsërisim njëta gjëra. Ta mbaroj unë ide se janë. Po, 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 pikërisht në këtë gjë që po thua, pse ke përmendur bashkëshort të dashurën e Mirdonit? Atë përmenda në formë shakaje unë. A ti bën? Po. Atë përmenda në formë shakaje, prit, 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 prit. Dhe nuk thash njëna është për mjes e tjetra është për darkë. Jo, kërkoj shumë. Që ta dish. Nuk e thash njëna është për mjes e tjetra për darkë. Ë? Ë? Apo vetë di fjalë? Ta kuptosh. Sinqerisht. Shipe, para se të kalojmë tek ty Ardi, edhe një pyetje kam për Shipe. Edhe diçka. Por nëse ishte në formë shakaje, pse i the që nuk dua të më prekni familjen? Se kjo nuk është shaka. Se jo, jo, një sekond, unë e kam në gjëra që njëna është për shtëpi, e tjetra është për... A kupton, këto nuk jam, unë nuk jam pro këtyre. Pa pastaj mund të bëjmë shakare tër ditën, në qofë se janë sipërfaqësore. Unë nuk jam kur futet degenerimin mes, ose që nënkuptohet diçka që mund nuk më pëlqen. Unë ta them direkt. Këta mbase e përbin, unë nuk e përbit dot. Më vjen keq, Jonida, kështu jam unë. Kështu jam unë. Kështu jam unë. Ke përbirë dhe gërë matronë, po ke gjithë moment, përbir, ke gjithë moment, nuk i kam përbirë, nuk përbirë asë i gjë, do me bo lojën, që shë ke bëtë jetë me ata dhe tash me këta dhe, ke ke përbirë dhe matronë, hajgare, haj, është hajgare, jo nuk është hajgare, hajgare ma i ti, një për njëti si, person, kini bo hajgare për a dy vite, unë nuk jam ti, që luan me familjen tate, kaj,